atë pranohet namazi kur je thot e papastër në trup edhe në rroba. ë më do të më specifikoj më më sakt çka nën kupton me fjalën papastërti. Nëse është për qëllim ë cikli i grus, ose është derë në trup saj apo të ti ndë një urin ose e, nevoje madhe ose me papastërti ka për qëllim me masmarën e guslit nuk ka marrë gusl pas intimitetit bashkërëtor, këto loje të papastërtis, normal që e ndalojnë, e pengojnë faljen e, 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 namazit. Por nësë është përqëllim, pa, pa, që neve mund t'i themi pa por nga ona tjetër nuk është e tjil, dhe më thonë e shëriati e toleran për namaz, jo për takim e njerëzit, për neje, po për namaz, atër themi këtu s'ka gale, për shambull. Tamar, nëse njeri është djerësit, ose kanë të veshur një rrobë e cila është bë bon pa la, e papastër për shkak të mbajtjes së gjatë, ose kanë një ni pal kputsa të cilat janë bën me me, me laç, ha ose pantullat e, i kanë bën me laç në puntorët, ose ata që punojnë me fasadë ose me automekanikat edhe i kanë dy teshat. Këto lloje të papastërtisë që na i themi papastërti, por në fakt paranohet namazet dhe lejohet më fal me këtë lloj pa pasrëti, ndërsa ato që përmendën në fillim, jo.